Sokol Mjasaj, autori i vrasjes së Arben Leshit në burgun e sigurisë së lartë në Peqin, ka dalë para gjykatës së Elbasanit për të njohur me masën e sigurisë. Pamjet e siguruara nga seanca e tregojnë Mjasajin të rrethuar nga forca të shumta policie. Vrasësi i Arben Leshit brenda qelizë duket gjakftot dhe i qetë, teksa është rrethuar me masa shumë të rrepta sigurie. Në të njëjtën seancë do të dalin para gjykatës edhe 12 zyrtarë dhe punonjësit e burgut të Peqinit, drejtori, shefi i regjimit të brendshëm dhe personat e tjerë të arrestuar pas vrasjes në qeli të Arben Leshit, më 15 dhjetorë të cilët akuzohen për shpërdorim detyre. Ata nuk kanë kontrolluar Mjasajin, i cili prit të paktën 20 ditëve, ashtu si thuhet edhe sipas dëshmive, mbante armë brenda ambienteve të burgut. Sokol Mjasaj vrau brenda burgut Arben Leshin dhe plagosi Indrit Shaqjan, të dy të dënuar në burgun e Peqinit. Deri më tani, hetimet që po zhvillohen lidhen me pisën e motivit të vrasjes me pagesë për shkak të hakmarrjes.